Apo do me dëgju Kadrion. Ajde, Kadre. Për pjesën e bardhit, unë e viden e kom pa, e ke bo beje, do me thonë, në kak gjallit, që se ke puth, Marcelo. Dë besaj. Në ashtë s'ke një pasas mardhani seksuale, dë besaj. Po unë e Marcelo në një. Edhe? Mas reagimeve të Marcelës, që keni pasu në krevet, edhe mas atë në livizi që në kam në krevet, ju kom pa që jeni prejk gogja shumë, në është edhe jeni knaq, po s'ka problem. Unë respekt për t'i kom bërth, po se të tuti s'du me paspon me ti. Për ty, Marcel, së është që e di, është ko e shkurt, dy tri avë që e më këto, edhe së është që kom veç në djenë, po në edhe du, publikisht e thamë që du. Edhe në është kjo pjesë që du, kom me hakat në maksimum që publika me pa një dorësën sa më reale. Po se dhja kom me pas ma shumë, do me thonë kur dinë në këto jashtë. Këto e në fjale që i kom për Bardhën edhe për Marcelën. Në është publiku parëzit e pa, që me përloj se kam. Po jam rokësët me Marcelën, edhe kom dash publikisht me kalëzu se e du Marcelën. Po kjo video si rëzisht që e kom pa, pëndim si shdo herë njëtën tema për t'i shgënyt. Po s'ka problem që jetë a vazhdo. Edhe për darsme dhe një herë, thëmë, si në publik, si për babën Valan, unë në darsme dhe mbaj. Edhe, kom e dhënë 100% për më dukë sa më reale, në minimit situte, nëse thëtë publika që s'po dukët reale, ose regjia, ose babën Valan, unë apet dalë edhe në minim. Po për respekt publikut, du me majtë darsme. Kadre. Vendimin ton e morëm. Do më thonë, ti je për me vodarsme, nuk je për nominim. Ok. Po edhe i tha Marcelës që ma ndezë, do me pas kur gjohë mas darsmes. Që gjithka ka përfundu. Ta shneve na vynë me dita, do me dalë Marcela në nominim, me ty kokëm kokë, apo do me majtë darsmen. Na morëm vesh vendimin e Kadris, na vynë edhe vendimi i Marcelës. Edhe unë, baba Valon, si shtosh, kam e respektu vendimin e Kadris, që është ashe vidjen, su ku ka menuaj, edhe doja respektoj vendimin, që është ka marë që është të tjetë.